Do të nisim me temën e parë. E prezantoj pak më përpara Flori duke treguar që ka pasur raste në gjykatë të klientëve të cilët kanë pritur gjyqin dhe fatkeqësisht kanë humbur jetën nga kjo pritje e gjatë. Në fakt në studion Good Morning Albania kemi diskutuar shpesh herë për dosjet të cilat ndodhen ndonjëherë pirg në gjykatë, të cilat në fakt e kanë folur dhe vetë avokatët. Ne do ndalemi te një rast ku ditë më parë një qytetar humbi jetën në gjykatën e Tiranës, ku kishte shkuar të informohej për një gjyq ndaj tij. Viktima Elia Drini, një profesor i arteve marciale, dyshohet të ndërroj jetë si pasojë atakut kardiak. Avokati i tij duke folur për mediat tha se ky është klienti i 13 që ndërron jetë nga drejtësia e vonuar. Në uvum në DNI ne kemi prit këto gjëra, jemi drejtuar dhe institucioneve të Shqipërisë se drejtësia e vonuar kështu do të përfundoj. Deri më tani vetëm 13 klientë mi kanë vdekur duke pritur gjyqin. Tani gjykata është vërtet vështirë, por duhet të dalin të shtun, të dil dhe jo të shtyn gjyqet nga 3-4 muaj, ka thënë dhe avokati në një deklarat edhe për media. Shtoj se viktima fillimisht u akuzuar për përndjekje ndaj partnerës, më pas për shkaktim të vetë vrasjes. Mirë, nuk do ndalemi më gjatë në këtë informacione, sepse do të pyesim vetë avokatin duke Pietra, cilin e kemi në studio. I themi mirëmëngjesi. Mirëmëngjes, avokat, mirë se vjen. Na vjen gjithashtu keq që takohemi për një rast të tillë fatkeq në fakt që ka humbur jetën për shkak të atakut kardiak në gjykatë, por nuk është rasti vetëm. Janë dhe raste të tjera. Ni këto raste janë pa të pritshme, sepse duket që kemi 7 vjet pa gjykat. Pra, gjithë ta qytetarë, pra që kanë mush një mosh, presin që të marrin dëm shpërblimin, janë të pamundur të jetojnë gjithmonë, si thot. Dhe kanë arritur që të vdesin, të humbin jetën duke prit. Pra, mbahet mend një historinë një gruaje me paterica që shkonte një herë në javë, prej 5 vitesh një herë në javë derisa humbi edhe ajo jetën. Dhe rasti konkret është një rast krejtësisht i çuditshëm për faktin se në vitin 2020, pra, bashkëtuesia, ja 3 ditë për Elia Drinin. Për Elia Drinin. Shkon në komisariatin 2 dhe bën një kallëzim penal. Kallëzimi penal bëhet në ato momente sepse familjarët e saj kërkonin që ta martonin me ta normalisht dhe nxisnin. Dhe ajo ishte shpreh i bashkëtuesit që kështu kështu. Kohët e fundit ajo u shkëputën sepse mori një urdhër mbrojtje dhe më vonë i thot përsëri që duhet marr rrobat, paktën të vit marr rrobat. E organizojnë me policinë, me oficialet e policisë gjyqësore, që në momentin që të vinë, me qenë se ky ka urdhër mbrojtje, ta kapin, dhe atru, ashtu e realizun skemin e tyre. Përfundimisht, e kapin të shtëpia e tij. E kapin të shtëpia e të bashkëtuesës, për duke marrë rrobat. E kuptoj. Ky të bënë ata familjarë që njoftun policinë. Megjithatë nuk ka rëndësi sepse vepra penale janë vepra penale. Nuk kemi pse e fshehim. Qartë, qartë. Në 2020, diçka 27 i korrik 2020, u paraqit në polici, policia la të lirë dhe vazhduan hetimet. Në vazhdimin e hetimeve në 2021, diçka data 27/10/2021, prokuroria ngren akuzën, jo më të përndjekjes, por shkaktimi vetvrasjes. Një akuzë më rënd faktikisht. Ishte edhe përsëritës që lasim realitetin. Shkaktuesi vetvrasjes. Pa. Pra pas kësaj ngjarje, pa, arriti në konkluzionin, sepse kjo kishte pi shumë ilaqe, shkaku i pirjeve të ilaqe nuk mund të përcaktojnë, a ishte Ilia, apo ishin këngulja familjarve që të kryin disa veprime. Por përfundimisht, ndodhemi në këto kushte. U vërtetua nga mjekët që ishte mbi dozë ilaqesh. U vërtetua nga mjekët, doli edhe akti ekspertimit më vonë, por çuditërisht se këtu fillon ajo problemi kryesor. Prokuroria bënë hetimet, ishte në rregull, kishte vendosur edhe akuzën të saktë, si thonë, sipas menimit tonë gjithmonë, por e çon çështjen në gjyq. Gjykata kishte për detyrë brenda 30 ditëve ose ta kthente çështjen për hetime ose ta kalonte për gjykim. Gjyqtari, pra Lazar Sallaku, se sa gjë e fshehur, ish gjyqtari, mund të themi tani, e kishte marrë atë nën sërtar për një vit e gjys. Të mash një dosje që duhet ta zbardhësh për 30 ditë, një vit e gjys, është e mërshme. Dhe as i pandehori, pa themi i ndjeri, as avokatët e tyre nuk ishin ndjeni për këtë fakt. Kishte shku dosja dhe nuk njoftonin.
Pra asnjë nuk jepte një përgjigje nga në institucion. Për dosjen që vazhdon të... Pretendohet se ishte mbyllur dosja ditë në drejtorinë e policisë të në komisariatin 2. Qartë. Ishte mbyllur si çështje? Po, ishte për klientin po. Ishte mbyllur, thjesht u vërtetu, tha që tregoi rrethanat e ngjarjes se çfarë kishte, ajo vunte nga një smundje mendore, merrte kurin të pensa, ky u mundonte me qenë se kishte pas të dashur dhe bashkëjetuese, pra nuk do të talshonte, se e dinte se çfarë se ku ishte arrit, dhe ishim këtë pik. Por ajo që është kryesoria vënesën në gjykata, dhe këtu jemi. Dhe jemi që në mbas 4 viteve, 3 viteve mbas gati. Mbas 3 viteve, ai tani shkon, ai s'kishte dje një fare se për çfarë ishte në këtë gjyq. Dhe si që duket, si që me në jonë, kur ka shkua dhe i ka thënë, o, po ti e për vepër penale 3 me 7 ose 3. Pra 3 vite, tani këtë 68 vjeqë, edhe me në edhe 7 vjetë burgë, dhe aty e kas, i ka plas shpirti, si thotë. Kja ishte. Dhe ne, ju pa që... Ka ndodhur brënda në... Brënda në gjukatë. Brënda në gjukatë, a i duhet kërkoj në shpërblim, të shikim të arreti. Pa tjetër së duhet i drejtoj në gjukatë, për të shpërblim. Qërë thua, deri sa mund të shkoj dëm shpërblimi? Tani, dëm shpërblimin është jetë e njerë ju, pa mërësisht në në moshe gjitha, sigurisht, po për kuriozitet tashmë, mas vendimin. Tani, po t'ishte në një vend tjetër, mërdo dhe 1 milion euro, po t'ishte në një vend demokratik në nga këto shtetet tjera. Nësa këtu, në Shqipëri, ta masin ata, edhe për një ditë burg, këtu t'japin 10.000 lek. Do të shkon burg, këtu t'japin 10.000 lek. Merri me i malë, nërsa kur do në ta për logorit denimin, ta logorisin 50. Do t'a kërkojnë familjarët këta? Po, unë nuk kam akoma kontakt, po ju bëj thirrje edhe aty në që, sepse nuk kam kontakt fare me familjarët. E kuptaj. Ka qenë i mërdu, mi ndarë, ka një dy vajzë, po akoma... Dihet nëse është dhënë ndihma e shpejtë, apo ka qenë, ka përfunduar... Ja, ndihma e shpejtë gjitha kushtet janë. Gjithka në brenda salës e gjyqit. Por ama ka pëlsitë në vend, nga mërzia. Kjo është rasti pra dhe e kam quajtur viktima e vetingut. Viktima e parë e vetingut në Shqipëri. Tani vim të 13 të tjerë. Po pra se kjo është viktima e parë, sikur se po thoni e vetingut, por e fundit në rastet tuaja. Jo, kjo ishte direkt në gjykatë. Po. Pra, jo vetëm për Vanesa, po në gjykatë e ka marrë këtë fitë. Brenda kësaj sa. Mena mbili dhe gjykatës. Po këto 13 të tjerat? Nërsa këta të tjerët janë të moshuar normalisht, kanë bërë kërkesën vitin 2020, 2021, janë tata Belgjik, janë kështë verber, të cilët gjykata dhe ligji ka parashiku që ti marsh me një herë në shqyrtim çështjet e ty nëse janë më shumë. Po. Dhe jemi në vitin 2024, akoma s'ka nxjerrë datë gjykimi. Cili është problematika? Kush është më e vjetër nga këto çështje? Problematika është sepse në krye të këllëgjys janë gjithë të korruptuar. Të vendosun me qëllim të caktuar që të mbrojnë edhe vetin. Gjykata e lartë ju ka dhënë një vendim, kyre që mës majnë përgjësi gjyqtar për vënesat. Pra është krejt absurde. Po të shkojnë do qeshtë gjitha në Strasburg, pra automatikisht të gjithë do marrin të mshpërblim për vënesat. Por gjyqtari nuk banë përgjësi, po thoni për vënesën. Deri sa i thot vendimi gjykatës që ka dalë para 2 vitesh, thot gjyqtarët për efekt të vetingot dhe për efekt të ngarkesave të mëlaja që kanë, nuk majnë përgjësi, pra për... E kuptaj. Pra e kanë regullu gjithë shka me lepë, si thonë që. Edhe me dëvënu. Ta një vind e kje që gjyqtarët, pjesa ma male, bëjnë gabime shumë të rana. E ma në dosin për faktin se nuk ka interes. Edhe në zirë një dosi që ka interes. Qëfar dhe thot ka dhe nuk ka interes? Interes korupcionit, s'ka. Interes të dosja e të marrë shfet? Po normal që marrë në gjitha, së duke diskutohet. Dhe bëjnë edhe gabime të rashamane të tjera, që gjyqtari i thot klientit, ma se merë këtë avokat, pëse merë, shtyve të dhe gjyqje dhe 3 mujë tjera, sa gjejnë avokatin tjetër. Pra kemi rastet që kemi në nëhetim ne si avokat antikorupcion, pa thej se në gjitha gjyqatat e Shqipëris. Janë avokat, janë gjyqtar të smur, që nuk kanë, pra nuk janë të smur me men, dhe sot janë gjyqtar. Dhe ne i themi këllëgjys edhe institucionë, o zëtë i vizitoje, kaloje këtë gjyqtarë në test, qoje atje vizitojët se po shkatroni Shqipërinë, po mërë një qafë, nuk i shiet qërë janë 10 mëra për këtë gjyqtarëve. Fare, fare, fare. Po është një dhomë avokatie, egziston një dhomë avokatie, egziston dhe kryetari dhomës avokatis, të rastet nuk i dërgohen ati? Gjithmonë ne kur kemi dërguar pra qështje në këllëgjë ose tek Ministria Drejtësisë,
për djeni Lloma Kombëtare, Lloma Avokatisë Shqipërisë. I kemi vend djeni gjithmonë. Por, çfarë do bëjnë Lloma Avokatisë kur është gjithë kë grup i njëjti, i mërthënë, si thonë, gjykatë, KLG, KLP, gjithë janë të struktura që janë vetëm në shërbim të vetes, jo të popullit. Kjo është rreziku më i madh sot për sot Shqipëri. Pastaj kemi edhe këtë tjetër që dalin 3 me 1 vjet, 2 vjet, që dalin gjyqtar. Se kanë idenë fare. Nuk e kanë më fare, nuk dinë botë. S'keni besim të kë vetingu ju, avokat? Jo, ne kemi shumë besim, por nuk jemi në kushtet. Se ne duhet a kishim në zëvendësimin, po pa prish. Pa prish rënditjen, pa prish gjykimet. Ju s'kishe nevoj me hezë gjithë, dhe tani me që durë për vjetë, s'kena. Dhe sa gjykime ka tashmë për të bërë? Kanë me dhe e i qinë, do këtë 80 gjyqtarë prokurorë që ka koma, po... Tani po të zëvendësohen, nuk e diskutojmë, po të zëvendësimi të në është i rrezikshëm. Po të këto që janë zëvendësuar, ka proceset të cilat janë nga dalta? Një loj, nuk nërshonë, fare, tre moj. Pra një gjyqë, zgjidhje martese, që duhet kalote për 90 ditë, shkon 3 vjetë. Në kuptoj. Një divorcë, do më thonë, shkon 3 vite. Tani, a ka interes kush? Dune i pat lidhë në bashkë. Po ka dhe i problem tjetër, sepse kur kërkesen për zgjidhjen e martesë, ti nuk ke nejma, si e largu, ke marrë një tjetër me bashkjedu. Pa, dalin të... Dalin probleme. Dalin probleme se janë të bashkëmartum. Po, fmijet janë problem, po ashtu, me kujdestarinë. Linin fmijet, këtu dhe aty, për të rezistru fmijet, nuk të rezistron do të nëmrin e këti, as nëmrin e saj, vetëm nëmrin e saj që kemë në gjenë civile. Dhe pastaj do të thush që lina fmijet, nëmrin e babës, do të fut njëmën tjetër, a i stalen ligji, se përso thot, ti mësi do fëtë qemrin e tjetër. Del me dy nona. Del me dy babë. Me dy babë. Me dy babë. Sepse njëri babë është martuar me tjetër. Me tjetër, dhe nuk e regjistron do të pa. Se ka pasur rastet zile, janë kaq problematike? Ka sa dush. Pastaj, ajo... Po pëse nuk mërë mbjemër në ndjes për pyetja? Se ka ligji. Jo, pëse nuk mërë mbjemër në nënë? Se duhet marë mbjemër një babaj tjetër dhe më pas duhet shregjistrot nga i për të marë mbjemër në babaj? Në momentin kur shkon në gjenjen civile, pyetën të dy. Mbjemër në kuj do mbani? Po, këtë. Mbjemër në mbjemër në babës ose të nëndës. Pjesa ma madhe kriminelleve kanë marë emrin e grusë. Sepse do në që të nërojnë emrat për me kryu këto probleme, me shpëtu nga levizjet në vërbot. Pasa, gogja materiale dhe kështë, nuk e kishim trajtuar në njëherë, ndoshtë më da trajtuar njëherë tjetër këtë rastit. Avokat, po. Avokat, një unë duat kuptoj, cilë është qështja me vjetër nga këto që të kanë ndruar jetë? Po këto janë të 2020 që janë... Të 2020-ës. Logoriti që 2017-2018, hajde i vite i gjusë 2 mund të shkojnë në gjykatë në apelit. 2018. Mund të shkojnë në gjykatë në apelit. Po jo në 2024-ës ka fillu gjyqë akoma. Po këshu me sa avokatëve ke digju në i... Që ka qene gjatë edhe ka ndruar jetë? Të gjithë, kanë sot dush tani. Për shëmbull? Jo, kanë sot dush sepse binë shkresa, pra në shëqatës, avokatë dhe antikorupcion, gjithë të avokatë dhe thonë kështu, kështu. Që otë një gjyqtare, dhe unë e kam bëllë publike, se s'karën si i fare, një fare je budo, edhe thotë, ti do me zilë martesin me një që nga jashtë, një person që ka pas gru nga jashtë. Do më bashkëtot kërkesin, do ma përkthesh rusisht, dhe do mi përlatsosh gjithë dokumentacionin në rusisht, do më gjesh adresin ku t'ja dërgoj në rusi, ose si se kanë pa thanë dikur nga jeti, kurin në kin, mua bete, idiot dhe që pra gjyqtare që nuk ka, nuk mund të themi se është e kalon zodja dhe po, një gjyqtare dhe seksioni i familjes s'ka fmi i për vede, nuk ka asi logik, asi arsyve, është të mërshme. Dhe i themi gjykatë së tiranë të dhëmë, levizje më sa në gjyna, 3 vjetë i gjyqë, me nda grunë 3 vjetë, me i marë 2 minuta. Tani nuk mund t'i përmëndim gjithë gjyqtarët në nëse e kuptem të, po ta kishim gjyqtarin këtu. Janë publike. Po prapo, po ta kishim këtu edhe mund t'a diskutonim, kuptem se ti e jep komentin, po... Unë e jep komentin dhe jep me prova, sepse kure i jep i ka marë gjitha masat. I ke marë masat që edhe mund t'isht një procese e gjyqtarët. Mund t'jem kalzu një i qinë gjyqtarë brovërë që më kanë kalzu, po gjithve u shuhen. Kene dhe procese gjyqësore të hapura, sa kanë zhja të... Mund t'qojnë një qinë mund t'ke mund nga gjithë. Tash 10 vjetë që merë me këtë. Janë 13 raste, kryesisht thatë janë personat e cilët... Të moshuar janë. Të moshuar. Cili është ndoshta personi në moshën më të vjetër që është detyruar edhe të zvarritet në gjyqe? Jo, unë nuk hi tek mosha, hi tek ligji. Ligji ka përcaktuar që thotë, për dverbrit,
në momentin që ti ban kërkesën, gjykata do të hedhin shortin më një herë, do ta marrin çështën në shërtim. Do t'i lënë gjitha çështjet, se kështu thot ligji. Pa. Tani këta kanë qenë 2020 edhe nuk kanë bë gjyqje akoma. A mund të ankimohet nga ana e klientit një lloj vonese kësaj natyre ku vetë gjykata thotë që në këto raste duhet të zgjidhet më një herë? Ne i kemi ankimu, i kemi çuar në gjykat, por akoma jemi nul. Ka rase sa dush, sepse ne kemi pas një 200-300 klienta, a kupton? Nuk është se kemi pas vetëm këta 30. Po në gjykatën ndërkombëtare të drejtave të njerëzit ka pasur ndonjë rast që ka shkuar dhe ka fituar çështjen me gjykatën e Shqipërisë, me gjykatat e Shqipërisë. Kjo është shumë e lezetshme, sepse ti nuk shkon dot atje pa kalu të gjitha fazat këto. Pra, s'ka pas asnjë që ka kaluar gjithë. Jo, nuk është, sepse do kalosh në shkolla e parë, do kalosh në shkollën e dytë, nga dyta në gjykatë lartë, nga gjykata e lartë kushtetuese, pastaj mrena 3-4 muaj që ka ligji, duhet ta çosh në Strasburg. Ti pa i rezervuar gjitha këto, nuk shkon dot atje. Por ama gjitha këto vendime kanë për shkuar në Strasburg. Për vonesat. Paktën sepse gjykata e Strasburgut vetëm për vonesat, shqetësimin e personit. Zbatohen më pas masi fitojnë atje në Strasburg. Zbatohen sepse shi çfarë bën, se kanë pas disa raste. Gjykata e Strasburgut thot, vetëm për shqetësimin, shqetësim ke shqetësuar, zotë, që s'ma ke dhënë vendimin kohën e duhur, e detyron shtetin tonë dhe i nis letër Ministrisë së Drejtësisë dhe i thot, për klientin filan thot, du t'i jepni 7800 euro për dëmin që i ke shkaktuar, pavarësisht të gjykimit që është sa është. Pra kaç marrin 7800 euro? Po fusin direkt në kuptimin e fjalës. Shteti on nëse nuk e jep, i fut një gjobë 100.000 euro. Tani a ka interes shteti në smjallon 7800 dhe i lena fat Strasburgu i thot, deri me datën kes, thot, duhet që ti të më njoftosh që e more. I zbaton shteti? Po, s'ka ka gjitha këtë. Janë të më shpërblyer, do më thonë. Po, tjetër, po, jo të këtyre tani. E kuptoj, po, fjallë gjithmonë para 2016. Para 2016. Janë të më shpërblyer, po. Për shkak se kanë qenë në gjykatën e Strasburgu. Vetëm vonesa, pa. Nga vonesa më ke sill shqetësim, thot Strasburgu. Po, avokat, a është e kushtueshme për një klient ta dërgoj çështën në gjykatën e Strasburgut? Po, ju, kur e merr avokatin e merr për gjitha. I thu, prej këtu deri në fund. Një pagesë është. Se do njëherë dëgjojmë shpesh edhe qytetarët e cilët ankohen që situata me gjykatën këtu. Vesh mashtrime. Nuk ka shkuar atë te veshi i duhur, por nuk kanë mundësi financiare për ta dërguar në gjykatën ndërkombëtare. Nuk ka lidhje fare. Jo. Thjesht është shërbimi, pra bëhet. Shërbimi i avokatit. Nëse e ke marr me avokat deri në Strasburg, do ta njekun avokatin deri në Strasburg. Pastaj ka avokat sa dush i bajnë sikur ligja duhet me ankimu tani. Edhe ban 2 lek, duhet me ankimu me çun gjykatë lart ban 3 lek, duhet me ankimu me çun Strasburg, pra ja bajnë disa filma, po. Ligji për avokatin thotë që në momentin që e ke marr klientin, se është shumë e rëndësishme kjo për gjithë shqiptarët, po, që ta theksoj. Në momentin që e ke marr klientin, duhet bash kontrat, pavarësisht e pagesa, pavarësisht e fatura, duhet bash një marrveshje, çfarë shërbimit më kryen. Pra, dhe kjo marrveshje, një kopje e marrë avokati, një kopje e marrë qytetari. Dhe kjo e përfshin edhe gjykatën, pra edhe një si ta bash, një hap. Si ta bash atë? Pra, nëse keni ra dakord që edhe Strasburgun, edhe Strasburgun. Por ama avokatet i shmangën të në kontratave, nuk i bajnë, nuk i firmosin, dhe vazhdojmë në faturën dhe prokurën e zë tjetër. Avokat, janë më shumë proceset civile apo penale ato që zgjasin më shumë në kohë? Penalet janë të detyrueshme ata faktikisht, sepse kanë afat ato. Për shembull nga shkolla parë për veprat penale deri 3-4-5 ditë, po themi, janë të detyrueshme që merren 6 muaj gjykata me shqyrtun. Nëse nuk e shqyrton ai do dal për jashtë. Ose ajo tjetra deri 9 muaj. Siç doli Lulzim Basha atë nëse man me pa fajshëm për efekt afatesh. Që civilia janë ato që janë problematike. Po shohim edhe këtu te kjo lista që na keni dhënë disa emra, janë kryesisht me sa shohim gjykata administrative e shkallës së parë dhe gjykata e apelit. Është dhe Kavaja, po kryesisht është Tirana. Po ata të cilët presin për vendimet e pronave. Aty është merri më mall, a mund të thush? Pra ne e kena ndërtu vetë shtetin këtë formë. Se ti nuk mund të thush një qytetar shqiptar, tani do shkosh të marrësh dokumentacionin brenda këtij shteti, ti do rrëzos te ky shtet. Pa fare mirë agjencia drejtimit pronave kërkesë. Më jep dokumentacionin e filanit. Ati pse duhet shkojnë qytetari? Pra korrupsionin e kanë kriju veta, nuk ka se korrupsioni doli, si thon. Në momentin që ti ban kërkesë, sa zgjasin këto si procese? Po i ke gjithë para 2000 vetëm kush ka futur lekë, se ata të tjerë janë gjithë. Para 2008, as kush ka zgjedhur?
Asni, veç kush ka pagu në election në ndorë, ose me urë dhe partijet. Ka nga këta klientë që janë në priti edhe ndrojnë jetë? Po, ka sa duhet. Pa e marë pronën, e? Po, tani, ne kemi marë një 74 milion të vjetra për një qytetare. Edhe si mund t'ja qojmë ne tani lek të varri? Eshtë mirë, me shku me televizora atje, me i të shku të varrezet dhe me thanë tash i gjyqin e fitu me qa të bajmë. Lekti ka fituar gjyqin pas vdekjes? Ka fituar gjyqin pas vdekjes, edhe ku t'ja qojmë lek ne? Do me gjithë tani trashikimtar, mas trashikimtar është për një dhanë lek. A kupton ku jemi, pra është ashtë të meri ma i malë sot për sot me gjyqit. Ka shumë procese që fitohen pas vdekjes? Gjitha fitohen ato, bës nuk ka shumë. Pas vdekjes klientit? Ok, për shumë në tani se dolin prep për darin dhe martesat. Aje ka fitu në shkallë parë, mas 3 vjeqë, por do të me pritë dhe gjykatën e apelit një 4-5. E kupton, pra është të meri ma të meri. Se 4-5 të tjera? Po, ma. Shkalla e para e 3 vjetë, nuk e shkalla e apelit. Apelit shkalla... Bje 7 vjetë, më ke sa të duash. 7 vjetë për të ndarë? Ske sa të duash, shto, kësaj natyre. Po të fysh në gjykatën e apelit të janë dhe zilët e martes, i ke ta 7 vjetë në procese. Po qëfar, jam kurioz edhe për një detaj, kujdestaria e fëmijëve është një tjetër problematik, sepse ka raste edhe të dhunës në familje. Pra, ndodhë që partneri në fjallë edhe mund të ketë dhunuar, si zgjidhen? Tani, për kujdestarin e fëmijës, ka një ligj tjetër që thot marrja e masës përkohshme. Gjatë procesit, pala, taj që do majnë fëmijën, i drejtohet gjykatës dhe i thot, ti majon fëmijë deri sa të përfundojnë gjyqi. Dhe, me nofta, ta është dogurit e 6-7 vjetë, të bashkë një zidhë e martese, është me lujtë menësh. Këtë nërshme. Qofshim gjallë, kërë të marim dhe dhe duruar, absolutisht. Pjesa ma ma dhe i bajnë gërë, se s'ka në kohë me i nda. Në bajnë që do në. E në bajnë gërë prej gjukatës. Në bajnë gjukatë, ata. Rastin konkret, avokat. Në asim në rast, bashkë me gërën këtu, avokat. Të indërmjetësojmë. Jemi gati, të indërmjetësojmë, ja. Po të në qajnë halën këtu të pak të në pak, këtojnë ataj që për në ndjekin. Ka gjyqtarë edhe njësën, shumë e lezeqme, dhe gjësë kam historinë. Për të mbërshë lutëm, po. Se do thonë që kanë të po Barceleta në mëgjesë. Shkon në gjyqatë, bërë kërkesën, bërë zhjithë dhe matese, marje në edukimit të fëmijëve. Bukuri, shkon procesi dhe në fund. Me qënë se këta si që duket, tani kjanë hamenjet e mija, po. I ka ban bisedat me gjyqtarën edhe gjitha gjanët, i thot në procesin e funit, i thot gjyqtarës, thot të nuk i dufmi, thot, dhe jale a burrit. Ja, ja, dhe i ma është ti. Po si du, më zëtri, se gjyqata duhet shprej që kërkon, jo që dënë, që kërkon. Dhe i thot nuk i dufmi, ja, ti dhe i ma është, i ka marrë lekë si shduket, asaj, për para, dhe me ba me jalan fmita, dhe duhet me i këthuj lekë brabës. Se janë rraste shumë që diqme. Se kuptoj dhe ajë shumë, po gjithë se si, po e kalem publicitet. Një falenderojmë rase shumë të që diqme, po. Shkem publicitet, miqe, dhe pas pak do të flasim për drogën që është kapur nga Shtetet Bashkuara me post.